Ndërkohë, antari i PSD-s Nol Nushi konsideron se vendimi i qeverisë për dhënjen e 24 hektarëve tokë manastirit të Deçanit është implementim i marrëveshjes së Brukselit. Ndonse dhënja tokës për manastirin e Deçanit u tha se nuk kupton antarësim në Këshillin të Evropës. Nushi e sheh këtë edhe në planin franco-gjerman, prandaj këmbull se ky vendim është zbatimi i marrëveshjes me Serbinë. To nuk mui me po ndryshe përpës si pjesë e krejt planit negociator të kurtit, sepse integrimin në organizata ndërkomtore që është Këshilli i Evropës, të është pjesë po ashtu e planit franco-gjerman dhe marrëveshjes ohrit. Dhe sigurisht, sekuencat e ndryshme mrena këti rrëktimi, her duken fitore e her humbjet Kosovës, por gjitha janë brenda këti plani, prandaj nuk kemi se e shojmë ndryshe përpës vazhdim i zbatimit marrëveshjes ndërkomtore. Ndërkohë banorët e Hajdukut